Zyra për mbrojtjen e konsumatorit akuzon Bashkinë e Tiranës për veprime me konflikt interesi. Kryetari i ZMK-s Altin Goxha ka deklaruar para Bashkisë së Tiranës se lejet e ndërtimit të cilat janë dhënë në mbledhjen e fundit të Këshillit të Rregullimit të Territorit të Tiranës shkelin ligjin e konfliktit të interesit. Goxha deklaron se projektuesit dhe votuesit për këto leje ndërtimi janë familjar. Janë dhënë 6 leje. Firmës Universal, 4 kryqet, Mane TCI, Villa Park Alp, ku të cilat projektues kanë Atelier 4. Si që shini, emri personit projektues është Amara Eftimi, antari votues Alban Eftimi. Si qitë më poshtë, kemi Delta Construction, ku personi që përfaqëson quhet Kozeta Biçoku, e cila është e shoqja Arben Biçokut, votues në KRT. Si që shini, kemi 6 raste të konfliktit pas e interesit. Si qitë në sfond, në televizion Zoti Rama ka thënë, unë nuk shoh në këtë mes asnjë konflikt interesi. A është ky konflikt interesi? Çfarë do të ligji për konfliktin e interesit? Ja te kemi sjell Bashkisë Tirani, kemi sjellu gjithë nenet për të parë dhe për të mësuar se çfarë është skela e konfliktit interesit. Janë përcaktuar të gjitha rregullat e lojës në ligjet shqiptare. Nuk mund të votosh për lejen tënde të ndërtimit. Është shumë e thjeshtë. Nuk mund të votosh për lejen tënde të ndërtimit. Në Bashkinë e Tiranës, në KRT-n, në Bashkinë e Leve të ndërtimit, antarët e KRT-s japin leje vetes tyre. Ndërkohë që nën kryetari bashkisë Eduard Shalzi ka reaguar më njëherë duke cilësuar këto deklarata si ndotje për kryeqytetin. Nuk është hera parë që tipa të tillë bezdisshëm dhe antipatik, njohur si aleatë të Berishës edhe të Metës, vinë dhe ndosin ambientin përpara bashkisë. Ne kemi marrë përsipër një Tiranë më të pastër, në mënyrë që tipa si ky të jenë gjithmonë më pak. Ata flasin, ne punojmë. Ata ndosin, ne pastrojmë. Ne do të vazhdojmë të pastrojmë Tiranën në mënyrë që të paksohen gjithnjë më tepër tipa si punë e tij. Zyra për mbrojtjen e konsumatorit ka organizuar këtë protestë në vazhdim e protestave të tyre kundër betonizimit të Tiranës.